lindjen e mesme në momentin në një moment shumë të rëndësishëm, një moment shumë të rrezikshëm, një moment që mund të prodhojë dhe mund të shpërthejë dhe mund të provokojë dhe një luftë, e luftën e tretë botërore, le të themi. Irani ka sulmuar Izraelin dhe kjo në fakt do ketë edhe një kundërpërgjigje të paktën siç pare mërohet edhe nga vetë Netanyahu, por edhe nga aktorë të tjerë që janë shprehur hapur sot pro Izraelit dhe pro të drejtës Izraelit për të vetë mbrojtur. Por gjithsesi për të folur për situatën e lindjen e mesme, për luftën e sabonisur, le të themi, sepse nuk besoj që do të ndalet këtu, kam të ftuar në Skype studiuesin Olsi Jazexhi. Përshëndetje Olsi. Përshëndetje gjithëve dhe selam aleikum. Mirë se erdhe, aleikum selam. Tani, Olsi, herën e fundit që ishim bashkë, ishim të shtunën, dhe kur të bëra pyetjen çfarë do të bëjë Irani, sepse ishim tek ai momenti i vrasjes së ekzekutimit të Nasrallah, liderit të Hezbollahut, të thash që a do të ndërhyjë Irani dhe përgjigja jote ishte nëse Irani do të reagoj, atëherë Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ta godasin me bombë bërthamore, të paktën me të shkujtoj unë, no? Jemi tani në pikën që Irani për habi dhe befasi të gjithëve mbron nisi një sulm mbi Izraelin dhe me që njoftohet dhe me që ka dhe video, nuk e di regjia nëse je pas meje, do më thonë, ka dhe video të cilat tregojnë që raketat iraniane kanë goditur Izraelin, madje ka dhe video tjera që tregojnë që deri në Tel Aviv kanë shkuar raketat. Pra janë goditur objektiva serioze. Pra jemi në luftë, le të themi. Po, Olsi, si ma shpjegon këtë befasi të Iranit? Kjo është pyetja. Dëgjoj, Irani ka vite që përgatitet për luftë me Izraelin. Faktikisht Irani ka hyrë në luftë me Izraelin që në shkurt të vitit 1979. Apo në muajnë e Bahmanit, si kur e quajnë iranianët, kur Ajatollah Khomeini rozoi shahun e Iranit dhe themeloi Republikën Islamike. Që prej themelimit të Republikës Islamike, imperializmi amerikan, zionizmi izraelit, i ju vërsullën Iranit, po deri në këto momente lukta ka qenë indirekt. Gjëja e parë që bën izraelitët në përmjet amerikanëve dhe sauditëve, është që Iranit i vërsullën Saddam Husseinin, patën luftën Iran-Irak, 1980-1988, Iranin e kanë kaputur me sankcione, por fati i mirë i Iranit është që me rënjën e bashkimit sovjetik, Amerikanët ju vërsullën, se ishin në dilemë, kujtu t'i vërsullëshin të pari, edhe Netanyahu në atë ku Amerikanë dhe i thoshte duhet shkojmë ose kundër Iranit ose kundër Irakut, dhe Amerikanët, duke filluar me Bushin e parë dhe Bushin e dytë, vendosën që fillimisht të shkonin kundër Irakut të Saddam Husseinit. Shkuarja kundër Saddam Husseinit i dha kohë iranianëve që të përgatiten, të armatosen, dhe sepse ata e panë që atë që ndodhi me Saddam Husseinin dhe me Irakun, do ndodhte me ata. Duke qenë në embargo të tmerrshme, u detyruan iranianët që të zhvillojnë industrinë raketore. Duke zhvilluar industrinë raketore, nga që ata ishin nën sankcione, nuk blenin dot avion, se ata u vënën sankcione si nga rusët ashtu edhe nga amerikanët. Iranianët kanë zhvilluar një nga industritë më të zhvilluara raketore të botës. Dhe ajo që ndodhi brëm është vazhdimësi e një konflikti i cili fillon që kur unë isha 2 vjeç, viti 1979. Tani, sigur folëm edhe në biseduam edhe në video në fundit, është që Netanyahu është një person ekstremist, është një mesianik,
ai beson domethënë që ai duhet të mundi totalisht Islamin dhe normalisht Netanyahu dhe regjimet zioniste amerikane që nga viti 1990 deri më sot i kanë shkatruar vendet qinje të Izraelit, Sirin, Libanin, Irakun, Egjiptin e kanë bllokuar totalisht, Libin, Jemenin dhe i vetëm vend që kanë gjelur nga këto vendet islamike pa u shkatruar ka qenë Irani. Dhe Irani, domethënë, u detyrua nga izraelitët me vrasjen e Sheikh Hasan Nasrallahit që të reagonte. Tani në videon e fundit, bisedën e fundit që kemi bërë, unë thash që nëse Irani godet, ky do të jetë ndoshta fillimi i luftës së botërore apo al-Mal Hamas. Irani nuk e dia e shpjegova në bisedën e fundit që patëm, ka patur një shtart të madh në Iran që nga muaj nëse jam gabim prilli kur vra Ismail Hania. Ndërsa Imam Ayatullah Khamenei i tha gardës revolucionare që duhet sulmojnë dhe të hakmerëmi për kreun e Hamasit. Presidenti Pezeshkian, zëvëndës presidenti Javad Zarif, për Zarifin për flitë të që është agent Amerikan, i shkuen Khamenei i than, aman i than, mos ta godasim Izraelin, sepse Amerikanët nga kanë dhënë lapin që do të vendosin paqe apo armëpushim në Gaza. Edhe në emër të civilëve të Gazës, Khamenei është vetëmbajtur. Por vrasja që i ndodhi Nasrallahut në shtator ishte kulmi, sepse Nasrallahu ka qenë apo njeriu i dytë më i rëndësishëm në atë që quhet boshti i rezistencës. Boshtin e rezistencës, të cilin e nisi Ayatullah Khomeini dhe e vazhdroi Khamenei me gardën revolucionare, Nasrallahun e kishte si yllin e tij polar, nga që kur u themelua Hizbullahi në 1982-shin, Hizbullahi u kthye në ushtrin më të rrezikshme të Izraelit. Në vitin 2006, Hizbullahi do kthehet ushtria e parë në historinë e Izraelit, që shteti i Izraelit do të përplaset, që do të arrijë dhe do ta detyrojë Izraelin të tërhiqet. Izraeli ka patur edhe luftën e Jom Kipurit me Egjiptin, ku egjiptianët fillimisht fituan, por më pas nëpërmjet aviacionit izraelit ata i detyruan egjiptianët që të tërhiqen në Sinaj. Kurse me Hizbullahin në 2006-ën Izraeli për herë të parë në historinë e tij u mund dhe jo nga një shtet, por nga një milici. Dhe Hizbullahi me Hasan Nasrallahin janë kthyer në mitin e rezistencës. Mit rezistencës për shlirimin e Palestinës, mit të cilin, edhe pse propaganda zioniste dhe vehabiste janë munduar ta demonizojnë si shiit e tjerë e tjerë, arriti që të thyej këto barrierat sektare në botën islame, dhe Nasrallahu u kthye në heroin e rrugëve të Bagdadit, të Kairos, të Tripolit dhe të Teheranit. Vrasja e Nasrallahu ishte shumë e rëndë për Khamenein, pasi Khamenei vran edhe një nga generalët e gardës revolucionare në Beirut, dhe Khamenei donte patjetër që të kundërvepronte. Ka pasur një tension dhe luftë shumë madhe në qeverinë iraniane në ditët e fundit, ku Pezeshkiani, presidenti, ka refuzuar që të bëjë sulm kundër Izraelit. Më në fund, Khamenei, që është edhe udhëheqësi suprem, i ka thënë Pezeshkianit, i pirdhu, do ta marrë unë, se do më thënë, si pas kushtetutës iraniane, kushtetën suprem e ka Khamenei, a i ka thënë urdhër gardës revolucionare që të godasë. Dhe garda revolucionare goditi në brëm, në këto orë ka njësër sulmi, ku janë dëshuar rreth 200 raketa drejt Izraelit, dhe nga këto 200 raketa, 180 kanë arritur që të godasin objektivën. Garda revolucionare iraniane, ishte që një jetë si operacioni premtimi i dytë, premtimi vërtet dytë, goditën tre bazat kryesore ushtarake të aviacionit izraelit, bazën e Nevatimit, e Hazërimit dhe Tel Nof. Në bazën e Nevatimit dhe Hazërimit,
ushtria iraniane ka arritur të shkatrojë mbi 20 avionë F-35, të shkatrojë hambar të armatimeve të ushtrisë Izraelit, dhe kjo është një goditje shumë e madhe për Izraelin. Në këto momente që ne po... Është goditje e madhe nga që... Por herë të parë në historinë e Izraelit, një aktor shtetëror po arrin që të godasi në zemrën e Izraelit, se do më thënë ka bërë luft me Egjiptin më herët. Izraeli po lufta ishte në Shkretëtir, ishte në Sinai, dhe Izraeli e mbante armikun e ti në distancë. Se një nga problemet kryesore të Izraelit është se ai nuk ka thellësi strategjike. Nuk është një vend i madh si puna e Iranit apo e Rusisë, që ti do humbësh Moskën, po ti do tërhiqesh në malet Urale dhe do luftosh në distancë. Izraelitët, në qofse ata pushtohen, dhe në qofse atyre u digjet Izraeli, Izraeli, për ata që e kam vizituar është i vogël sa Shqipëria, ku do shkojnë ata? Do shkojnë, do mbytën në detë. Dhe kjo ka krijuar një panik shumë të papar, si në qarqet izraelite, ashtu edhe amerikane, se ne duhet ta kuptojmë që në fund të fundit, Izraeli është thjesht një kukull që e krijuan britanikët dhe e mbajnë amerikanët. Ju besoj keni parë sherrat që ndodhin ndërmjet Netanyahut edhe presidentit Biden, administratës amerikane, se si ata fillojnë çajin e çorravitën, shkojnë kongresin amerikan, kur ta nuk japin lek, nuk japin armë, etj. Etj. Se Izraeli tek fundit është thjesht një bazë ushtarake, ku këta kolonët slav thjesht mbahen me lekët e Gjermanisë dhe të Amerikës dhe me armatime që vendet e NATO-s, po në veçantë Gjermania dhe Amerika i japin këtij shteti kolonialist. Dhe ose ajo që si e lexon qendrimin e SBA-ve, se të rrimte të kjo ngjarje, domon si e lexon qendrimin aktual të SBA-ve për sa i përket goditjes që Irani i bëri Izraelit me raketa. Amerikanët janë të shqetësuar, por amerikanët kanë dy shqetësime. Shqetësimi i tyre më i madh është Netanyahu, nga që ata e dinë që Netanyahu po i bën gjitha këto gjëra nga që do luftë me Iran. Dhe në anën tjetër presidenti Biden është i frikësuar se nëse ai nuk mban anën e Izraelit, atë e rrozon nga pushteti apo e vret lobi i fut sikur vran Kennedy. Pra, Bideni edhe Kamala Harris janë ndërmjet dy zjarrëve. Domethënë njëri zjarr është që kërkon ata tifusi në luftë kundër Iranit, dhe zjarri tjetër është që nuk dinë se çfarë bëjnë me lobin izraelit. Por amerikanët kanë një problem shumë të madh tani, sepse Amerika është gjatë në luftë në Ukrainë me superfuqinë e dytë botërore ushtarake, që është Rusia. Dhe shqetësimi i administratës amerikane është se këto gjëra që po i bën Netanyahu atyre, amerikanëve do t'i hapi një front të dytë lufte. Dhe duhet kujtojmë shikuesit tanë që tre ditë përpara se Irani të lëshonte sulmin e tij, presidenti Putin ka çuar kryeministrin e tij Mishutinin, e ka çuar urgjentisht në Teheran, i cili i ka dhënë mesazh iranianëve që po u goditë Amerika, neve do t'na keni në krah. Po ka qenë ministri i mbrojtjes para disa ditëve. Shojguni ka qenë ministri i mbrojtjes, tani është kryetari i Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Pra, ka shkuar Shojguni, ka shkuar Mishutini dhe ata do kanë siguruar palën iraniane që do i kanë thënë në rast të një sulmi nuklear, sepse amerikanët kërcënuan Iranin, edhe izraelitët e kërcënuan dhe i thanë që nëse ju na godisni neve, domethënë Tel Avivin, ne do t'ju godasim me bombë bërthamore. Me sa duket, çfarë ka ndodhur dhe edhe diçka tjetër me shumë rëndësi që ka ndodhur në Brom, është që Brom ka pa, domethënë Netanyahu është munduar që të marrin në telefon Putinin, këtë tregonin agjencitë e lajmeve ruse, domethënë kishte kërkuar që të flasi urgjentisht me Putinin në telefon, nuk e di nëse Putini ja ka hapur telefonin apo jo. Por frika që ka Izraeli në këtë rast është që nëse Rusia prodhon një umbrell nukleare për të mbrojtur Iranin, kjo do të thotë dështim për Izraelin.
Pra, gjenet të shihet se çfarë do bëhet. Në këtë moment ata nukleare që ta sqarojnë për ombrell nukleare nën kupton mbrojtje antiraketore dhe goditje me armë nukleare ndaj vendeve të NATO-s, nëse ato ndërmarrin një goditje nukleare ndaj Iranit. Sepse çfarë duhet të kuptojmë diçka? Në këto momente rusët Iranin e shohin si aliatin e tyre më strategjik, nëse bëjmë një paralele me Evropën e luftës dytë botërore, kur Gjermania naziste kishte Italinë fashiste si aliatin e saj më strategjik në mesdhe. Dhe rusët në këto momente Iranin e shohin si aliatin e tyre strategjik në linjën e mesme dhe në Oqeanin Indian. Dhe rusët nuk do lejonin në asnjë mënyrë, edhe Putini e ka deklaruar edhe më herët këtë gjë, që Irani të binte. Dhe në rast të një sulmi nuklear, se kjo është shqetësimi i vetëm iranianëve. Iranianët për budallakinë e tyre nuk kanë zhvilluar bombë nukleare. Se nga që ka një fetva të Khamenejit i cili thot kjo është haram e tjerë e tjerë, por në rastin kur Irani po përballet me dy fushi nukleare, apo tre, apo katër, që janë SBA-ja, Britania, Franca dhe Izraeli, në një luftë nukleare, një fushi jo nukleare është e humbur pa nisur lufta. Dhe sulmi që Irani ka bërë mbrëmë, ka qenë një sulm shumë guximshëm, Irani me ushtri konvencionale e mund Izraelin. Pse mund për shumë arsye, është shtet i madh, shtet i fuqishëm, ka miliona mysliman brapa tij, dhe në këto momente që ne po flasim për personat që mund të kenë parë Al Jazeera-n, po bëhet nami në gjithë kryeqytetet e botës myslimane, duke filluar që nga Gaza e deri në Bagdad, ku myslimanët mbrohorasin për Iranin. Pra Irani mund të ndërtojë një ushtri që të fillojë nga Teherani dhe të mbarojë në Gaza me njerëz që nuk kanë fund. Dhe në luftë konvencionale Irani e mund Izraelin. Edhe pse Izraeli ka një teknologji ushtarake superiore, çfarë tregoi sulmi mbrëm, tregoi që iranianët në këto vite që nga viti 1979 deri më sot kanë zhvilluar një teknologji të tillë ushtarake, raketat që ata përdorën ndiheshin raketa balistike hipersonike, që edhe sistemet mbrojtëse izraelite nuk i kapën dot. Dhe shoku që kanë përjetuar mbrëm amerikanët dhe izraelitët është që ata e kanë parë që Izraeli është totalisht i pambrojtur nga raketat iraniane. Dhe në këto momente që ne po flasim, ne kemi Netanyahu dhe qeverin izraelite me shefin e shtabit shefët e vështris, që ata janë duke biseduar për të vendosur se kush do tjetë hapi tjetër. Izraelitët, Netanyahu, brëm doli në televizion, pasi doli nga bunkeri ku ishte fshehur, gjatë bombardimit të Tel Avivit, doli në konferencë për shtyp dhe deklaroi që ne do t'i përgjigjemi iranianëve. Garda Revolucionare Iraniane ju përgjigjen dhe i thanë që nëse ju kundërpërgjigjeni ne do t'ju godasim edhe më keq. Edhe sulmi i mbrëmshëm ka qenë shkatërues për Izraelin, sepse janë shkatëruar tre nga bazat kryesore ushtarake, është goditur njësia e Mossadit dhe janë goditur edhe pika të tjera të inteligjencës izraelite. Dhe lajmi tjetër i keq për Izraelin sot është se ndërsa kur kemi bërë bisedën e kaluar, Izraeli kishte marr yrysh, nga që fal spionazhit të tij arriti që të vrasi dhe neutralizoi shumë komandantë të Hizbullahit me krye Nasrallahun. Para 3 ditësh ne patëm nën kryetarin e Nasrallahut, nën sekretarin e përgjithshëm Naim Kasemin, i cili doli në deklaratë për media dhe tha neve na kanë vrarë Nasrallahun, na kanë vrarë komandant, po ne kemi zvendës komandant, dhe ai domethënë ka për hë është drejtuesi i Hizbullahit. Dhe çfarë ka ndodhur sot në mëngjes që i mund të bie me sinatës me ju andej, Hizbullahi në kufirin ndërmjet Libanit dhe Izraelit ka vrarë dhe plagosur me qindra ushtar izraelitë. Dhe Izraeli ka pësuar dy goditje mbrëm, njëra bombardimi direkt nga Teherani, dy vrasje e ushtarëve të tij në Liban. Sepse deri dje Izraeli ishte në ofensiv, arriti të vrasi Nasrallahun,
i cili do më thënë, përveç se është një njeri si kur gjithë e tjerët, ishte mit, pra Izraeli dje vrau mitin, dhe në përmjet biperave arriti t'i tregoj botës se sa i avancuar është në djallëzinë e tij dhe në industrinë e fushës kibernetike dhe elektronike. Pra, Izraeli javën e kaluar kishte atë avantazhin sepse e la gjithë botën dhe iranianët dhe boshtin e rezistencës gojë hapur duke i treguar domethënë fuqinë e tij teknologjike. Ama mbrëm, që ka ndodhur është që Izraeli është goditur në zemrën e tij. Izraelitët janë të friksuar, avionët nga Tel Avivi e jashtë janë po bëhet nami duke u arratisur njerëzit. Njerëzit mbrëm e kanë kaluar në gjithë Izraelin, e kanë kaluar veten e tyre nëpër bunker. Dhe Izraeli në këto momente ka të ndjenjën e shtetërrëfimit. Okej, okay, amerikanët janë aty, kanë luftanitë e tyre në Meze dhe në detin e Kuq, biles kanë rrëzuar edhe disa raketa, por që të regojë sub një mbrëmëshëm është që amerikanët nuk mund t'i ndalojnë dot raketat iranian. Olsi, parajmërët paktën që do t'goditet infrastruktura e naftës, do ketë goditje nga Izraelit paktën me të shkemi informacion. A do, sepse duhet kuptojmë që Irani është pjesë e BRICS-it. A do ta, domthonë, nëse ndërmerren këto goditje që lidhen me naftën dhe nafta, domethënë, përfshin gjithë vendet e BRICS-it, ku po shkojmë nëse ndodh kjo? Si skenar? Tani, në qoftë se Izraeli godet pusjet e naftës iraniane, kjo është gjysma e keqes. Dhe Izraeli, domethënë, duhet të godasë pusjet e naftës për arsyen e thjeshtë se kjo do të jetë një kit për tat apo një shpagim për atë që Irani bën mbrëm. Se Irani mbrëm përveç se goditi bazat ushtarake, goditi edhe pusjet e naftës, pusjet e gazit izraelite në detin Mesdhe. Pra, nëse do goditen pusjet e naftës, për mendimin tim kjo është gjysmë e keqes. Por, do përfshihet edhe anëtarët e BRICS-it. Kjo është ide. Anëtarët e BRICS-it nuk futen në luftë, por kuptohet që Kina me Rusin e janë në krahun e Iranit, dhe normalisht do të mbështesin Iranin me teknologji, me armatime, me blerje nafte e tjere tjere. Tani, kemi tre skenarë. Skenari parë që Amerikanët të kërconin Izraelin edhe të thonë rriurët, që nuk ndodhë, sepse lobi Izraelit e ha me dhëmë bidenin e furë në gurën. Skenari 2, mund kemi një kundërsun konvencional nga Izraeli ndaj Iranit, dhe këj kundërsun do sjellë ndoshta sulme ndaj bazave ushtarake, ndaj Teheranit, Netanyahu dhe shumë Izraelit kanë thënë që pasi vranë Nasrallahun, ne duhet vrasim Khamenein, do më thënë imamin suprem, dhe në këto momente ka një mbrojtje shumë të madhe ndaj liderit suprem të Iranit. Domethënë, një mundësi është një sulm konvencional, dhe në këtë sulm konvencional kuptohet që Irani mund të godasi porte, ai Izraeli mund të godasi porte, stacion puset e naftës iraniane, por kjo gjë do të krijojë një kaos shumë të madh. Kush është kaosi? E para, në rang global do bëhet nami, se do çohet çmimi i naftës. E dyta, varet se si do të jetë përgjigja iraniane, se mund kemi krim në atë që njohet the war of the cities, apo lufta ndërmjet qyteteve. Kjo the war of the cities ka ndodhur në vitet 80 ndërmjet Iranit dhe Irakut. Me këtë luftën ndërmjet qyteteve, çfarë ndodhi është që i pari e filloi, domethënë, Saddam Husseini, i cili nisi në 1984 dhe kjo vazhdoi deri në 1988, duke goditur qytetet e mëdha iraniane, si kur Teheranin, Tabrizin, Isfahanin e tjerë, dhe edhe iranianët ju përgjigjen duke goditur Bagdadin, Basrën dhe qytetet e tjera. Pra, nëse kemi një kundërsulm izraelit, do kemi një kundërpërgjigje iraniane dhe do kemi një përsëritje të asaj të bombardimit të ndërsjellë. Skenari i tretë është një luftë nukleare ku Netanyahu i bie shkurt dhe hedh bombën atomike në Teheran. Por, në qoftë se ndodh ky skenari i tretë,
Atëherë mund kemi ndërhyrjen e hapur ushtarake të Rusisë në krah të Iranit, se Rusia do të bëjë çdo gjë dhe nuk do ta lejë që të bjerë regjimin në Iran, nga që Irani domethënë është krahu jugor i Rusisë, i jep Rusisë akses në Oqeanin Indian dhe në Gjirin Persik, dhe Rusia ndoshta mund të përdori armë bërthamore ose mund t'i hapë iranianëve që edhe iranianët t'i përgjigjen Izraelit. Po unë shpresoj që mos jetë ky skenari i tretë, më mirë do të ishte skenari i parë që mos ndodhi asgjë. Skenari i rrëzimit të regjimit që quajnë këta, pa të më referohen mas medias në shëbërat ajatollahëve apo shkatërimi i shtetit Iranit, janë skenare që qarkullojnë nëpër media në shëbërat, pa të më ato që unë kam ndjekur. Kështu që nuk është skenari pamundur, domethënë po skenar që na çon luftë botërore, është kjo që luftë bërthamore, është kjo që po thua ti. Olsi, diçka tjetër. Turqia mund të ose mund të para skenari për çuditimin e Iranit ka ardhur që në vitin 2004, bilas edhe sot që patëm një reagim nga Erdogani ku thoshte Izraeli mund na godasë edhe neve, sepse në 2004 amerikanët pasi pushtuan dhe shkatruan Irakun e Saddam Husseinit, në atë kohë qeveria amerikane përpunoi atë që quhet the New Middle East Project. Edhe me këtë projektin e lindjes mesme të re, parashihet se nuk do ketë më Iran, nuk do ketë më Irak, nuk do ketë Siri dhe nuk do ketë Turqi. Atëherë u botuan edhe shumë harta. Gazeta Impact i ka botuar shumë nga këto harta atëherë. Dhe projekti i lindjes mesme të re nënkuptonte që Irani do ndahet në shumë shtete, në Khuzestan apo Arabistan, në Kurdistan, në Azerbajxhan, në Fars apo Persi, në Baluchistan, domethënë do ndahet në shumë shtete, se ka shumë kombe në Iran. Iraku do ndahet në shumë tre shtete, në Kurdistan, në Sunistan edhe në Shiistan. Dhe Turqia vet do të ndahet në Turqinë Evropiane, në Armenistan, ku një domethënë Juglindja do t'i jepej Armenisë, edhe do krijoj edhe një shtet i vogël turk në Anadolu. Dhe Shqipëria këtu luan një rol shumë të rëndësishëm. Në Shqipëri ne kemi mujahidinët iranian dhe unë si një ekspert që jam për Mekun edhe Merë, kush lexon fjalat bie 10 pikat e Maryam Rajavit, që është ajo drejtoresha e kultit, ajo liderja supreme e kultit të Manzës, në 10 pikat e Maryam Rajavit, ajo i premton që ajo është e izraelitëve dhe amerikanëve, thotë se nëse ju na sillni në pushtet, do kemi heqjen e Islamit nga Irani, e Vilajetit Fakihut, e Gardës Revolucionare, e Shariatit, do deislamizohet me dhunë gjithë Irani, do shkatrohen xhami, do vriten hoxhallarë të tjerë etj. Dhe një nga pikat, një 10 pikësh të Rajavit është që do të jepet autonomi të gjitha provincave në Iran. Irani është sikur Kanadaja, që është shtet federal me shumë provinca. Apo sikur është Fjalabie, sikur ka qenë Jugosllavia, që kishte Slovenin, Kosovën etj. Dhe Rajavi i ka premtuar perëndimorëve që po mësohet më në pushtet, unë përveç se do ta kthej Iranin në një aliat besnik nga Izraelit dhe do luftojmë Islamin politik Palestinën dhe etj. Ndër tjera, ai ka premtuar që unë do ta zhbëj Iran. Fillimisht do nisë me dhënien e autonomive dhe më pas do të krijohen republika ku nuk do ketë më Iran. Dhe kjo është që e fut edhe Turqin, edhe mund të vazhdosh me pyetjen. Ja, Turqia desha pak, duke qenë se Turqia mund të rrezikojë këtë skenar, cili do jetë pozicioni i Turqisë sot? Ah, kjo është një pyetje me shumë rëndësi, por domethënë me mish edhe me shpirt Turqia është me Iranin. Pse është me Iranin? Nga që Turqia e di që një zhgorje e Iranit do të zhbëjë edhe Turqinë. Do zhbëjë Turqia për shumë arsye. E para, do kemi një influks miliona iranianësh, të por ashtetin Iran të bëhet ajo që u bë me neve në Shqipëri në vitet 90, që në ra regjimi komunist nuk ishte më shtet, njerëzit ngelen pa bukë edhe filluan duke vjedhur edhe duke marrë anijet edhe duke shku në Itali e në Greqi. E para pra do ndodhi një oqean në refugjat, dhe ky oqean do të shkojë në Turqi, që do të destabilizoj Turqin, edhe më pas, ta do përfundojnë në koshin e plerave, që është Gjermania.
E dyta, përbërja e Iranit do të krijojë probleme të papara për ekonominë turke. Turqit marrin naftë dhe gaz nga Irani, marrin naftë dhe gaz nga Rusia, blejnë grurin e Rusisë e tjera tjera. Dhe Erdogani, ne të gjithë dimë që është armik i Perëndimit, edhe pse ai e mban Turqinë në NATO, ai luan me tre porta dhe amerikanët mezi presin ta gjejnë qafë. Dhe Turqia ndihet personalisht e kërcënuar sepse Turqia e di që në qoftë se bie Irani, ai është dominoja e fundit e linjës mes. Edhe po ra Irani, qeveria në Iran, dhe amerikanët po e rrëzuan Ajatullah Khomeinin, do bëjnë atë që i bën John Turqi perandorisë Osmane, kur rrëzuan Sultan Abdul Hamidin. Perandoria Osmane ra kur ra Abdul Hamidi, se John Turqi hoqën Islamin, edhe filluan duke luftuar kundër gjitha grupeve etnike, që ju quhen kundër arabët, shqiptarët, kurdët, armenët e tjerë. Pra, gjëja që e mban Iranin e unifikuar sot, se Irani është komb që ka me 10 kombe brenda. Është shtet që ka me 10 kombe, është perandori. Gjëja që i mban këta njerëz të bashkuar është koncepti i Islamit, Islamit shiit, vilajet e fakir. Se popull që janë aty, përveç një pakise turkmenësh, i ke shiit. Dhe ideologjia që i mban këta të përbashkët është islamizmi shiit. Ashtu sikur në perandorin Osmane, gjëja që i mban të njerëzit rreth Bab Hamidit, Abdul Hamidit, që i mban të kosovarët, shqiptarët, bosnjakët, e tjerë, ishte islami, se muslimanët e shikonin Abdul Hamidin si kalifin i sunizmit. Në ai disa buletini, Abdul Hamidin e quhte Bab, kosovarët e quheshin Bab Hamidi. Edhe Haxhi Shamili me Musa Qazimin kështu e quhen. Dhe do, me rënin me so. Dakor, dakor, po dua një qëndrim, se nga që dhe 5-6 minuta kemi, një qëndrim do më dhëmë të Turqis, që mendon se do të detyrohet për shkak të këti reziku, o? Nuk po them. Nëse ndodh, dhe mon, fillon një luft reale, dhe temi, ato skenarat që ne përmëndëm. Turqia, qëfar pozicioni mendon se do mbaj, duke, gjithmon duke marë pasysh këtë rezik që ju sa po thatë? Është shumë e vështirë. Në vitin 2002-2003, kur Amerikanët do ndërhynin në Irak, Erdogani që sa po kishtë ardhën pushtet atere, por e shumë presion ndaj Amerikanëve, që mos të lejonin trupat Amerikanë që të futeshin në për Anadol dhe të godisnin Irakun. Por atere Erdogani ishte shumë i dobët dhe në fund u detyrua që ti nënshtroje Amerikanëve dhe të lejon të territorin turk që të përdorej për aviacionin amerikan edhe për ushtrin amerikan. Tani, në këto momente që në plasim, Erdogani e ka më të konsoliduar pushtetin, por në vete të shihet, se, do më thënë, sa trim do tjetë Erdogani dhe që do bëjë. Turqia ka një problem se është vënd antari NATO-s, duke qënë antari NATO-s, si ka edhe armë nukleare amerikane, aty që kontrolojnë nga amerikanët, në bazën e Incirlikut, është gjysëm i kolonizuar. Pra, është një dileme madhe që ne nuk e dim, por koha do të rëgurit. Olës, pyetja e fundit, kemi patur reagime nga Shqipëria dhe në Kosova përsa i përket situatës së krijuar në lidhjen e mesme. Një koment do doja. Po, pas reagimin e Ministrit Jashtëm Igli Hasanit dhe Albin Kurtit, ku të dy këta janë shprehur që si Kosova, si Shqipëria që ndronë me Izraelit. Ky është realiteti që ekziston sot në Shqipëri. Shqipëria sot më është sikur Shqipëria e aty Mehdi Frashit të 1924-s, është vend Quisling ndaj Izraelit, sigurisht ndaj Gjermanisë naziste dhe në një vend i cili nuk ka pavarësi politike. Edi Rama do edhe që ta ndaj Shqipërinë, tani do të bëj shtet Bektashian, do bëj shtet Izraelit e tjerë e tjerë, do të thonë aty e ka marrë ferra uratën, dhe nga aty pritet çfarë do lloj gjëje. Domethënë është një situatë shumë e tmerrshme për shqiptarët. Shqiptarët kanë humbur pavarësinë e tyre si në Kosovë, ashtu edhe në Shqipëri. Dhe deklarata e Prishtinës dhe e Tiranës pro Izraelit janë deklarata të turpshme, por ky është realiteti ku ne jetojmë. Çfarë qëndrimi duhet mbajë Shqipëria? Është një vend antar i NATO-s. Shqipëria mund të jetë vend antar garanton sovranitetin e saj nga NATO.
Shqipëria është vend antar i NATO-s, por mund të veprojë sikur është Turqia, apo fjala bie Hungaria, kur vjen për punën e Rusisë, Hungaria. Por Turqia për punën e Palestinës edhe Tiranit edhe të Izraelit, më thënë, thjesht vend antar i NATO-s, nuk do thotë që duhet të mbështetësh gjenocidin dhe agresionin e një shteti, i cili në këto momente është duke thyer të gjitha kartat e OKB-s, ligjin ndërkombëtar, dhe duke kryer gjenocid. Do më thëmë, tjesht antari NATO-s, është shumë gjë e mirë, Shqipëria mund tjetë antari NATO-s, në që ose Felabie Shëbaja sulmohet nga Al-Qaida, Shqipëria le të shkojnë në mbrojtje dhe të mbrojnë nga Al-Qaida, por kjo nuk do thotë që Shqipëria të bëhet pak me një vënd jo antar të NATO-s, se duhet të kujtojnë të që Izraeli nuk është vënd antari NATO-s, dhe një vënd i cili akuzohet nga gjykatën ndërkombëtare e krimeve për gjenocid, nga një vend që ne nuk kemi asnjë lloj afiniteti, se ne shqiptarët nuk kemi çifut, se po dishim Pelabie çifut sikur është Antony Blinken edhe shumica e ministrave amerikan, okay, do ta bënin këtë se i kemi kushëri ato. Ne më të afërt kemi palestinezët dhe libanezët. Ka shumë shqiptarë që nga koha e perandorisë osmane, arnaut, që kanë lagjet e tyre në Damask, në Beirut, në Jeruzalem. Pra, nëse ne do kishim ndonjë interes kombëtar, ne duhet të ishim me muslimanët e lindjes mëse, duhet të ishim me palestinezët, me libanezët, me sirianët. Çfarë interesi ka Shqipëria? Interesi vetëm është që këta pushtetarët që ne kemi në pushtet, në Tiranë edhe në Prishtinë, ti mbajnë amerikanët në pushtet, ti lejojnë amerikanët që të vjedhin sa më shumë dhe izraelitët mos ti hapin probleme. Domethënë, këta janë duke shitur sigurinë tonë kombëtare, derën tonë kombëtare, se për të bërë qefin një regjimi të cilin e urren shumica e njerëzimit. Olc, të falenderoj shumë që të kisha, më vjen shumë keq që duhet të ndërpres e kam edhe një listë me pyetje, po besoj do jemi këto ditë në kontakt sepse besoj do ketë zhvillime. Të falenderoj shumë. Të lutem gjithmirat gjithë mirat, selam aleikum wa rahmatullah. Kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju sonte, nga unë Edvaraku, natën e mirë.